Besoj me kalimin e jave keni kuptuar që e kam pik të dobët dreqin. Nuk rrit dot pa bërë dy fjalë me të. E kam lënë shumë të presë aty nga mbrapa dhe kush e di sa banane kam mbaruar deri tani. Amarildo! Jone! Jone, shqyqyrën vëllai që më thëritin se e kam kështu, s'më pret puna, e kam i yrysh. Me qa e kemu? E me kam i yrysh, me urgjencë. O, zoti madhë, e kam i yrysh. E me... Ka i ka autobusi, qa? Po jo me se për ashtë pun i gjen kemun me, po kam alë kokë me, se është natë e bardhë, sot. Sa kokë isha pa e gjuar këtë natë e bardhë, e? E me, po filtrojnë qike, pyeti qik jenësën, ku do këndoj e flama me, se ngorda për të parë qik lajmë unë atë me, ngorda. O, zoti madhë, o, zoti me, vazhdojnë. Mua dje... Mua dje më dha mami 20.000 lekë për të lirin pala klete. Edhe unë i bera poster atë e jenë, sëse i një gjitha në lomë. O pëse më, eksistojnë akoma poster? O, zoti matë. Po mi më shife në Instagram, si që shojnë një gjithë njerëzi, gjithë dynjaja në Instagram, ri shojnë të preferuarit. Po s'ka postuar gjeme, Jone, s'ka pëse e kam e notification, më bënë zerzer telefoni, sa e postona jo. I bënë zerzer. Je, po, aman me se mi kalen sina ato 799 mesaje që i kam shkruar unë. Më i ka ngellur qefja saj që dola me Jasminën unë. Po, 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 me siguri kjo është, me siguri kjo është. O, zotri, Enca është maj Dubaja të atje, normali që zdo këtë kotë merët me ty. Qa thoj me? E? Se me ka ngellur andeja jo me? Ska na të bardë për mua këtë ratë me? Sterë mbeti. Data 28 është sot, dita flamurit mund të festosh. Kush është flamuri me? Ismail Gjemali, në Vlorë, ngriti flamurin, dita pavarësis. Më aspo më ngrit telefonin Enca, ti thoi ngritja i flamurin. Qalli ka mund, qalli kje tim. I thres me ndjesi me. Po mirë më që rata. Spo të ngrit telefonin, që do të thot i ke gjithë dhe numrin Encëse? Kusht të dha më? Ma dha besma, esh mafja ime. Mafja është, mafja është besma. Ma dha me ma dha, po kujtja dha, ajo s'ma ngre telefonime. Mo është lidhur me vërteme ndoj shejika ndia jo. Ua? Tja ngop një dy lafe unë ati shejikut. Ha, falj, ha. Ja se e leroj unë tani. Hajt dhe, koklë pirë se. Se ti flokët me vërteme unë ti besh me lak. Po byqen e keme kak. Lëre, lëre, mos janë ngop ka shumë, aman, pa zotë. Mos janë gopë ka i shumë. Shiko djali dashur, tani lërë e ndësën për qefin e vetë, se në fund të ditës të gjitha këto mund tjene dhe thashe theme, më pëse mërë nga ka që më i rysh. Me i pin kasabujnë mua, bem gjelozun me. Unë ta amë e lembë për gjelozi, jam i poshtë. Tani, Amarildo, të dy e dim shumë mjerë që ti e ndësën s'mund të kesh ndo njerë të dashur. E pa ajo djetë me, ajo djetë. Pa pra, je djali inteligent në fund ditës tani. Qa dashur e thojti me, unë të i ve unas në gjish direkt asaj me, temit po casti. Po mirë më, me qënë se i kishre përshpejtuar këto i gjërat. Me mamin ke folur, ja ke mbushur më ndjen të pakten. Po si pëlqera jo me gustot e mija, më nëzien ato, kokal drebet. Që du ato me? Tja themja dy lafe mamin të ndeshi. Pa, kërës ja ke thënë? Mame! E me, më rave kod që parë, se ja, s'do dalë unë për na të barë, se s'të përso këndoj jenësa. E gjon me, lere dire në rapur pasajme, se zë gjumin dy vanë ty me ato dokumentarit e febziut, edhe fillo me gëritje gërë, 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 e s'ma se gjon dire. Mi be, lere apur. Ore, ajde këtu, ajde, ajde këtu. Se i pashë s'ke të gjitha sot me dzër, dzër, dzër e gërë, gërë, gërë. E me deng, deng, deng. E me deng, deng, deng. Okej, tani, ke thë ndonjërë publicitet? E thot e Enca këte? Po Enca ka dalë gjitha të erë në ekran, normali që ka thënë një gjithë. Ashtu se thot, e thot reklama. O, zotë, majtë. Ajde, majtë, ajde.